Taulant. Tani, jo, për të vazhduar pikërisht këtë logjik të profesorit dhe për të gjetur nëse cila do të ishte mënyra, ka një çelës magjike, ka një mënyrë se si të kontrollojnë titujt akademik, përderisa kjo draft marrëveshje nuk është e duhura, nuk ka një zgjidhje, pra nuk i jep fund plagjaturës, atëherë cila do të ishte, çfarë mund të bëhet? Po, në raportin, nuk e dim kush e ka ndërtuar këtë draft. Dhe transparencia do thotë që ti Okej, okay, mirë, e lëm këtë. Sa të specializuar apo sa të formuar janë ata persona. Po. Në radhë të dytë, ka të bëjë me kuptimin e sistemit universitar. Për shembull, aty thotë që duhet të kesh 7 publikime, ndërkohë që zotrin që ka ndërtuar atë ligj nuk e din që për shembull të publikosh në mjeksi, publikon shumë më shumë se sa në rast se bën eksperimente me në laborator, që kërkon një kohë shumë të gjatë, ndoshta 3-4 vite, dhe një publikim aty mund të jetë i parazgjueshëm me 10 publikime për shembull në fushën e shëndetit publik. Pasi kemë shumë të dhëna dhe kemë shumë mundësi publikimi. Aspekti tjetër është që doktorantin në Shqipëri duhet pagoj 4.000 euro, në mos gaboj, 3.000-4.000 euro, faturën në regjistrimit. Nërkoj që në gjithë botën, një vetëm që doktoranti nuk paguan faturën regjistrimi, po paguet, ka një rok mujore, ka të gjithë hapsirat, zyrat, laboratorët, mjetet, që i mund shohet që të bëj eksperimentin. Ndërkohë që fatura që i shkojnë doktoranti është mbi 10.000 euro, pasi duhet siguroj laptopin vet, duhet të pagoj 4.000 euro faturën në regjistrimit, duhet të pagoj marrjen apo mblidhjen e të dënave, dhe nga ana tjetër duhet edhe të punoj paralelisht, pasi sigurisht që të jetoj, duhet edhe të mundsoj vetë financim. Pra, ne kemi bëjmë një sistem që prodhon letra, pra, hajde sepse na duhen numrat për të treguar që kemi kaq profesor, kaq pedagog, kaq lektor, prodhojmë dhe kaq student, por faktikisht në mbajtje jemi shumë pak. Dhe